Mirëmëngjesi, mirëmëngjesi dhe fundjavë të bukur, ju lutem shumë, ju shqiptarët të Shqipërisë, të Kosovës dhe të Maqedonisë Veriut që jetoni në Gjermani. Kjo që ka dajua në dorë është një Zusatzplatz. Zusatzplatz, se dajua nuk di ta thot dhe mirë, kurse dajua shqip këtë e thot tre fleç. Kujdes! Kjo ndërrohet ose hiqet fare për 5 vjet ose për 60 muaj. E shikoni këte. Këte ju hapin dhe kudo që vini ju, që ndërroni punë nga Aja te Beja, nga Beja te Ceja, nga Deja te Geja, nga Leja te Keja, kjo ndryshohet dhe këtu vihet emri i ri i punëdhënësit. Që të zhduket fare kjo, ju duhet të bëni 60 muaj punë ose 5 vjet dhe kjo zhduket. Prandaj mos pyesni kot, jo ker ker ker, jo ker ker ker. Jeni dakord me Dajon apo jo? Dhe kujdes, ju lutem shumë, qeveria gjermane, ju lutem, mundohuni që t'i bëjmë sa më shpejt ndërimin e punës nga Baushtella te berberi, nga taksia te posta, që edhe ne të punojmë dhe të integrohemi në shtetin gjerman. Respekte dhe kalofshi sa më bukur. Besoj se e kuptuat. Mabeli vogël po i thot gjyshi. Mirupafshim, kalofshit mirë.